Televizioni Pro 1 ka mbledhur figurat më të famshme e më të dashura për të gjithë publikun e secili me emision më atraktiv se tjetri. Fatos Kryeziu me formatin televiziv Music Play. Gili me spektaklin e muzikës Gili Xixa Show. Teuta Krasniqi me kuizin e dijes The Game. Xhevdet Jashari vjen me duelin familjar. Enis Ujkani vjen me fenomenin e super sfidës. Omer Rexhepi me Junior Super Sfida. Florian Halili në emisionin Real. Nëntor Fetiu me kuizin e dijes për fëmijë Gjeniu. Diellza Kolgeci me emisionin Unë jam magjia. Përshëndetje, është ora 18:45. Pro 1 u bë shumë shpejt televizioni më i dashur për publikun dhe ka arritur të renditet ndër televizionet më të shikuara në vend. Televizioni Pro 1, shtëpia e lumturisë. Pro 1, home of entertainment. Pro 1 ju informon duke ju arkëtuar nga vendi dhe bota. Lyra Gashi me VIP News Exclusive. Arta Beqiri me Galileo. Top 10 dhe Top 20 vjen nga Erdorisa Kqiku. Glory nga Era, Moti me Elsa Tolaj, Sporti nga Robena, Morena Dyli sjell ruletin e jetës. Nektari nga Ermir Hoxha. Oldcast nga Belul Shala. Televizioni Pro 1 tani e ka plotësuar skemën programore me 6 serialet më të dashura për fëmijë, të cilët do të transmetohen çdo ditë. Fëmijë të dashur, Pro 1 nuk ju ka harruar. Do t'ju sjell kënaqësi pafund e çdo ditë me filmat më të preferuar. Televizioni Pro 1 ka sjell në ekran tre super seriale që kanë arritur një shikueshmëri të lartë, kudo që janë shfaqur në më shumë se 50 shtete të botës. Nga regjisorë më të suksesshëm, si Steven Spielberg me një mega realizim si që din vetëm Hollywoodi, aksione e drama shumë interesante. Serial që ka arritur një shikueshmëri të lartë kudo që është shfaqur me një temë familjare, dashuria e vërtetë. Dimri i ftohtë, por skema programore e Pro 1 do t'ju sjellë atmosferë të nxehtë në ekran. Pro 1 Home of Cinema sjell në ekran filmat blockbuster, aksion, dramë, fantazi e dashuri. E të gjithë filmat janë përzgjedhur vetëm që shikuesve t'ju sjellin një atmosferë kinemaje në shtëpi. Pro 1, home of cinema.